Pas rreth 28 vitesh kanali vaditës i Klosit është rikthyer në funksion edhe për banorët e fshatit Zenisht. Vitin e kaluar kjo vepër vaditëse ishte funksionale deri në gjysmën e fshatit Shoshaj, ndërsa këtë vit ka mbërritur deri në Zenisht. Drejtoria e ujitjes dhe kullimit Durrës nëpërmjet sektorit të Matit në bashkëpunim me bashkinë Mat po punojnë që kjo vepër vaditëse të jetë në funksion edhe për banorët e fshatit Zenisht në njësinë administrative LIS. Aktualisht uji vaditës ka arritur deri tek shkolla e Zenishtit. Skënder Hoxha, banori zonës, thotë se ujë vaditës në përmjet kanalit të Klosit është rikthyer aty pas 28 vitesh. O, e ka gati 30 vjetë, 28 vjetë këshu. Ka. Tu ka pas ujë me blu dimulli, në kohën e më pashme. Atëherë shkullin tubat e asumur kush me këto e me kanalin. Kjo vepër në shërbën shumë, për gjithë kjo login që ka qenë hamari i Matës, kërët kjo futet në ujë prapë. Prodhim sa dush, punë njerëzit, nuk dali njerëzit jashtë, to mi fjalë, milon të këtë tjere për lëpe për këshum, për përkundra zi, kjo i vle shumë poplit, edhe kjo është një diçka shumë e modhe që kanë bënë për poplit. Fshati dërru, drita, uj, a i ndesh me punu të punojnë, mëse të mytet të në uj, ose në drita të shëjtë dërën kurent, ose të ashtupin makina sa i zvle pasaj. Kështu që për ne, është vepër shumë e modhe. Ndërko nga anë e bashkisë së Matit po punohet për rihapin e kanalit që përfshin gjithë fshatin Zenisht. Aktualisht puna është përqendruar në dy grupe, ku njëri po bën pastrimin e kanalit, i cili është i shtruar edhe i veshur me pllaka betoni, ndërsa një mjet po punon për rindërtimin e gjurmës së kësaj vepre vaditëse, që ka qenë prishur prej rreth 3 dekadash. Rikthimi i kësaj vepre vaditëse në fshatrat Shosha e Zenisht në bashkinë e Matit rifutën në vaditje qindra hektar tokë buqësore, që deri më sot kishin mbetur djerë për shkak të mungesës së sistemit të vaditjes.